Mirë, për këtë komitet e mirë dhe komplimentet që po na jepni gjatë tërkohës, ha? Unë dhe ti jemi takuar në kohë dhe vend të gabuar, sa o munduam të dy, edhe malet i kishim shty. Nuk të vëfaj as ty, as veten, janë tjesht gratska të jetës. Nuk i bëm bal njeri, nuk i bëm bal as unë as ti. Pa fat, ishim një jetë udhëtar, nuk e gjetëm yllin polar, nuk e gjetëm kepin e shpresës. Pa fat, betëm vetëm dy udhëtar, pa albumin të familjar, pa fotografi në martesës.